يا أخي الموت دوما وهل أعددت للقبر الجوابا. تذكر يا أخي الموت دوما تذكر وهل أعددت للقبر الجوابا. تذكر فما جنات عدن بالتمني إذا لم تؤخذ التقوى ركابا. تذكر يا أخي الموت دوما وهل أعددت للقبر الجوابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد. Vëllezër të ndershëm, lutim Allahu subhanahu wa taala që besimtarët anë e kënd botës Allahu të i kthen në Islam, ashtu siç ka dashur Allahu të jetojnë dhe ashtu siç na ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sot ne inshallah do të mundohemi që t'i përgjigjemi një përgjigje e cila shpesh herë trokit dhe prek feshin tonë. Gjithashtu me këtë përgjigje ne dëshirojmë t'i tregojmë gjithë atinve që kanë dëshirë me ditë se Allahu subhanahu wa taala këtë din që e ka zbrit dhe këtë pejgamber që e ka dërgu, na ka dërgu që ne të jemi të vetëdijshëm dinin e Allah dhe çdo sen që e bojmë prej ibadete jeni plotësisht të vetëdijshëm se çka bojmë, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur me mësu njerëzimin dhe me ngrit nivelin më të lartë të diturisë. Pyetja e cila shpesh herë parashtrohet është ka të bëjë me namazin. Shpesh herë pyetemi pse të falemi apo pse falemi. Vllai i dashur musliman, ti që ban namaz dëgjo dhe ti që ke dëshirë me ditë se pse muslimanët falen, për arsye se di sa është e arsyeshme me i thonë ati që nuk fal namaz vlla i dashur musliman, po si do qovë ndëgjo, për arsye se Allah subhanahu wa taala ka thonë Kurani Kerim: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam kriju gjinët dhe njerëz për diçka tjetër, vetëm mua që të më adhurojnë. Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e kanë transmetu Imam Ahmedi, Tirmidhiu dhe Ibn Majah, ndëgjoj vllai dashur musliman,
Kur flet pejgamberi sasem për namazin, çka thot? Thot rasul amril islam, koka e çdo sendi tash islami. Ai cili nuk ka islam, s'ka për të shpëtuar në ahiret. Para arsye se Allah ja ka bo haram gjennetit, që të pranon ata që sa musliman. Tha wa umuduhu es-sala, tha shtilla kryesore islamit ashtë namazi. Sa vllai dashur musliman, ke mundësi ti me jetu pa kokë, qaq ke mundësi ti me qenë musliman pa namaz. Tha wa dhirwatu sinamihi el gjihadu fi sebilillah, tha dhe kulmi skaji islamit, vepra më e lartë në islam ashtë të lëftosh për islamin në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e transmeton Imam Bukhariu, dëgjoj çka thot kur flet për namazin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi l-islam. Tha jam urnu që të mbiz gjithata derisa të thojnë la ilaha illallah, derisa të dëshmoj se s'ka zot që e meriton adhurimin pos Allah, dhe derisa të thojnë dhe derisa të dëshmoj se Muhammedi a.s. ash i dërguar i Allah, të falin namazin dhe të japin zekatin. Tha për nëse e bojnë këta, tha e kanë të ruajtur mallin dhe kokat e tyre, i kanë të ruajtur prej meje pasurin dhe gjakun e tyre. Pra vllai dashur musliman, a pe din tash pse vlen ti me jetun këtë dunja? A pe din pse vlen me jetun këtë dunja? Ti vlen dhe pasuria ite, vlen që ta posedojsh për shkak se dëshmon se s'ka të adhuruar pos Allah subhanahu wa taala, s'ka të adhuruar që meriton adhurimin pos Allah subhanahu wa taala, dhe se Muhammedi është i dërguar i Allah, dhe për shkak se ti fal namaz dhe jep zekatin, ai që i ban këto, rana Allah ti ban selam, se ti je i vetmi njeri që meriton me jetun si përfaqen e tokës. Për këtë arsye pejgamberi sasem tha jam urnu prej anës Allah që të luftoj gjithë ata të cilët nuk e dëshmojnë këtë shahadet dhe të cilët nuk e falin namazin. Pasurin që e posedojnë, ani se e posedojnë këtë dunja, ato kanë mu llogarit fort për Allah, dhe faktikisht këtë pasuri e kanë me padrejtësi për derisa nuk e falin namazin. Edhe nëse thot se unë s'ja kam mor hakin as kujt, unë zullum kur kuj si kam ba, unë s'ja kam vedh këtë pasuri as kujt, lejdi vllai dashur musliman, nëse se fal namazin dhe nëse se jep zekatin, këtë pasuri që e posedon e kije haram. Këto të ban selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sasem, qastet e fundit kësaj dunjas, dertin më të madh e pat për ummetin e vet, edhe në momentin e daljes së shpirtit, para të transmeton Aisha dhe thot, pejgamberi sasem, smunjet ju pa të ranu fort, ai e zbulon të kokën dhe mlonte, dhe thonte es-sala, wa ma meleket ejmanukum, e zbulon të kokën dhe thoshte, namaz, o umet namaz, dhe ata që Allah ja ka dhon dorën ju, nëse kini rob, kujdesnu për to, nëse ke punëtor, mos e mono dhe hakin jepja ati. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa transmetohet këtë rivajet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e zbulon të kokën dhe thoshte a e falën musliman namazin, a e falët sahabët namazin, jo përgjigjen shok Aisha dhe i tha, ja Rasulallah, ato të presin ti. Pejgamberi sa mundon të me dal, me gjithata s'kishte mundësi, me gjithata pytte dhe thoshte, a e falën namazin, dhe në fund tha, thuaj Ebu Bekri që t'ja fal namazin,
parat Omeri radiallahu an. Omeri e shkujti një letër dhe ja dërgoj gjithë punëtorëve të tij dhe tha: inna ahamma amri indi inna ahamma amrikum indi as-salat. Çështja më e rëndësishme o ju punëtorët e mi tek unë është namazi. Faman hafidhaha hafidha alejha hafidha dinah wa man dayya kana lima siwaha min amali ashad idha. Tha i cili kujdeset për namazin, ai ka me ja dhon hakin punës vet. Për arsye ai që kujdeset për namazin, ai nuk ja hub hakun edhe mikut vet. Ai nuk ja hub edhe hakun edhe gazdës vet. Tha ai cili nuk ka namaz, ai cili nuk ban namaz, përderisa të mirët e Allahut i ka shiju, edhe këtë hak Allahu subhanahu wa taala që ja kërku, ke nuk kanë di për këtë hak, pasi që hakin e Allahut e ka morë nërkom. Tha hakin e njerëzve ai shumë ma let e merë nërkom. Ai vetëm frigët tije se qiqon, vetëm frigës se ti penzer prej pune për arsye që ndron para teje si me qenë besnik. Një ditë këti për të rasti që nuk e shef ata tanët kshijat piqa ti i shef, se vllai dashur musliman, qish po do hakin tanë me të arruj, kurse hakin e Allahut e ka morë në përkom. Po ashtu prej veprave që kanë qenë më të dashur te Allahu subhanahu wa taala ka qenë namazi. Transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi. Thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu an, thot e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thash: ja Rasulallah, cila vepër është më e dashur te Allahu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjigj dhe tha: vepra më e dashur te Allahu është falja e namazit në kohën e vet. Me fal namazin në kohën e vet është prej veprave të cilat Allahu subhanahu wa taala më shumë i don. Gjithashtu hadithin që e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi, ka Abu Huraira, ki hadith i quhet hadithul qudsi, që ka thonë Allahu subhanahu wa taala: men adali waliyan faqad adhantuhu bil harb. Ai cili ma shqetëson një dashmin tim, tha unë Allahu, tha unë ati kam i shpall luft. Kush ka mundësi me qëndru në luft me Allah subhanahu wa taala, apo don me ditë cili është miki Allahut? Miki Allahut është ai cili ban namaz. Vazhdon hadithi dhe thot Allah subhanahu wa taala ka thonë: Allah nuk ja ka obligu robëve të vet një vepër që është më e dashur te ai se namazi. Allah subhanahu wa taala nuk ka zbrit fars si përfaqen e tokës, dhe nuk ka vepër më të dashur se sa ti të ballin tan kur ta ndajnë sejdë dhe ti thojsh: o Zot i madh, ti e ajte unë më i madhi. Për këtë arsye është prej vajibate me thonë tekbirin fillestar, apo prej farzeve Allahu Akbar, do me thonë Allahu është më i madhi. Nëse punëtoria është e madhe te unë, nëse dashmit mi janë të mëdhej te unë, o Zot i madh, ti e aje më i madhi. Ja pra unë e ka marë sot me vepra me dëshmu pranë teje dhe me tregu se ti me dëvërtet tek unë e je më i madhi. Si ka mundësi ai që fal namaz, si ka mundësi me i thonë Allahut: o Zot i madh, ti e më i madhi, kurse Allahut nuk i ban sejdë. Edhe kur ta pyet ata dhe i thu: pse me vëlla namazin pele? A din se këto 24 orë prej kujt i ke? Prej Allahu subhanahu wa taala. As ka pas mundësi që ditën ti e me ta bo 2 orë? Ka pas mundësi vëllau? Këtë net që ta ka dhonë Allahu ata ka dhonë tije vetëm më defru, edhe në këtë dënja të mirat me shiju, e Allahun tanë me harru. Thot njani prej seleve, thot njani prej të parve tonë: nëse njeri u ndalet pak dhe mendon me vetën e vetë, e shef se nijet e trupit Allahu nuk ja ka dhonë njeriot vetëm për shkak me bon namaz. A e din se korrizi i kafshëve lobe s'ka mundësi ato mu laku, po korrizijat lakohet. A e din pse vllai dashur lakohet? A e din pse këto nijet e korrizit Allahu ti ka dhonë? Allahu subhanahu wa taala ti ka dhonë këto Allahut mi bon namaz. Val,
qka I ke pun me namazin, qka I ke pun ti me këtë adhurim, as ke frikë që Allah me ti largu këto nije dhe gjumë mos me bo. A nuk I pa njerëz të cilët kanë probleme me unazët e korrizit atinve. Allahu I sprovon ato që ato mi pasru prej gjunave, edhe ato duen me bo sabër. A për neve Allahu I qon model me pa. O ti njeri, o ti të cilin që të qalam këtë dënja, o ti që me ndonë që këse e nevoj për Allahun tanë, ka mundësi ti e me të bo ma betë. Njani prej neve arsjetohet dhe thot, pe di kej, po shka mi bo shefit, shka mi bo drejtori që s'po leko me fal namaz. E pse be vlla, po ti fal namaz, pranojmë pun hin edhe fal namaz, ke drejta mos me vet ata. A tha se vet, po 5 minuta se një ban punën ati. Qka të ban mara? Tha qet pi pune me njëherë. Subhanallah, pse shefi qet pi pune ke der të madhë, pse që shefi qet pi pune ke gajlen shumë të madhe. Allah me qit pi gjennetit nuk I kije der. Kjo jet kalimtare. A dinu laj dashu musliman, qaj shef që e ki respektu, që për ta namazin e ki lon, për ta Allahun e ki arru, ti ki mor mal haram, fmit I ki ushqe me haram, e qatë dit kur ki më skele, qatë dit kur ki majen e kulmit, kera dhe e thi korrizin, as penzionin s'ta ka dhon. A peshe sa po dojka, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, Allahu I thot me laqe, bani selam robët mi, ato kur të smuan apo janë nuthtim, ja shkruj se vapët, sukur kur kanë qenë shnosh dhe kanë boj badet. Kush po dojka ti e ma shumë, shefi jot le parris, ti Allahun që sa vjet e ki arru, Allahu sankcionet s'ti kanu. Para transmitohet me një tregim, një njeri të Ibrahimi a.s. ja trokiti derën dhe tha, ja Ibrahim, më ban konakson të ti. Tha je musliman, tha jo s'jam musliman. Tha banu musliman të pranojnë konak, edhe ki u këthi dhe se pranoj islamin. Por sa u largu qa gje, Gjibrili a.s. Gjibrili a.s. dhe I tha Ibrahimit a.s. Allahu të ban selam, pse si bane filanit konak. Tha o Zot I madh, aj ti e nuk njith me qish mi bane konak, ati që ti e nuk njef dhe nuk don. Tha ja Ibrahim, që 40 vjet unë e ushqej, edhe ti s'ki pranu një nat me ushqej, që 40 vjet I jap me ngran, që 40 vjet I jap me ngran, aj kur mu e namasum ka bo. Rahmeti Allah tash këtë dunja, ato që din me shfridzu dhe me ju këthi Allah, kanë me shiju këtë rahmet, kanë me japat mirët e këti rahmetit dhe në akhirat. Atër Ibrahimi a.s. vrapoj mas bisafirit dhe I thaj dhe bërën konak. Tha val qka u bo, tha parë së më pranove dhe ma kushdove. Tha qka u bo që tash në këtë gjengje që jam po pranon. Tha se Allah më bo një selam dhe tha që 40 vjet jam të e mëshiru, që 40 vjet jam të I dhon me ngran dhe me pi. Tha ju mu e su kva njofti për një natë se pranove. Tha që këtë din ju jeni, a që këtë zot ju adhurani. Tha vallaj ki kanë ka zoti që e meriton ati mu u parull. Ki është Allah I cili I vetëmi që e meriton ata me besu dhe hini në islam. Pra Allah I dashë musliman, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu na ka begatu me namaz. A e dinu Allah I dashë musliman, shumë njerëz e kanë pranu islamin për shkak namazit. Ti musliman e le namazin. Sa njerëz na transmitohet që ka qenë një jahudini që I fut në Egjipt, edhe e pranoj islamin parasit disa vite, e pytën dhe ata dhe I thanë, qka të bani ti e që me pranu islamin? Tha namazi muslimanve, s'kam pa din, s'kam pa fe cili ka regulore, cili qith qëndrojnë, gaditu dhe qetë, para Allah subhanahu wa ta'ala. Ajo që mbani me pranu islamin, ishte namazi. Laj dashër musliman, qertë pa e pranojnë islamin për shkak namazit. Ti islamin e ke, edhe ati ja ki këthi shpinën duke la namazin. Para të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin Hasan nga Zeid ibn Thabit që transmetohet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
awwalu ma taftidun min dinikum al-amanah wa akhiru as-salah. Të parën çështje që do ta humbi prej dinit Allah, është emaneti. E fundit që ngel prej dinit që do ta humbi namazin. Do me thonë, ai cili e hum namazin, i jep fund islamit, mos i ban qef vetës tone. Wallahi billahi tallahi, i posedoj argumente jo me qindra me mia, që ai që e len namazin nuk është musliman. Mos dil ditën e gjikimit me thonë, m'ka thonë halani dhe falani, për arsye se Allah ka fol këto. Pejgamberi thosë m'ka folen, ka tregu dhe mos unis me shku në ahiret pa namaz. Me çdo se niso, me namaz mos u drejto, se Allah u narujt, ndoshta dhe agjerimi jotë sa i pranum. Edhe haji që e ki bot 30 her haq, nuk është i pranum. Dhe sadakaja nuk është e pranum, për deri sa të bajsh namaz. Mos thuj se unë e zemrën flaksibora kam. Aj nuk është me rëndësi namazi, është me rëndësi zemra. Zemrën flaksibora e kam. Unë e kur kujnë të keqen sa s'ja kujtoj, kërkan nuk e shqetësoj, bile tenton aj mu të argumentu me argumente. Thot pejgamberi thasem, ka thonë devotshmëria është në zemër. Pastaj thot qetrin hadith e be, dhe thot se veprët janë si pas nijetit. Ko po ma di unë e qëfar nijeti kam. Laj dashër musliman, laj dashër musliman, mos mendo se imani është vetëm me zemër edhe mbaron me çdo sen. Ndëgjoja Hasanul Basri unë çka thot. Ka thonë lejsel imanu bitemenni wala tahalli, innama l-iman ma wakara fil qalb wa sadaqathu l-amal. Nuk është imani prall, nuk është imani vetëm ti çka e mendon, po iman tha i thot ajo që ka pushu në zemër dhe veprat punët e tua e kanë dëshmu se ata që e kjenë zemër ata e donë. Me qka dëshmon se Allah unë e donë? Me qka dëshmon Allah i dashër musliman se ti e musliman? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ku shkoj desët për namazin, namazi ti do tjetë drit, namazi ti do tjetë argument, dhe namazi ti do tjetë shpatim. Do tjetë argument, qëfar argumenti? Do të dëshmon për Allah, o Zot i madh se ki ka qenë musliman. Argument për këta se ka fal namaz. Ti e policia kur të nali dhe thot a i e filoni biri filonit, thot po dëshmo se e filoni biri filonit, edhe letër njoftimin e nxerr pi xhepit dhe i gallxon se kjo është argument se unë jam filoni biri filonit. Para Allahut pa letër njoftim s'ka, para Allahut pa namaz nuk ka. Dëshmia që dëshmon se je musliman është namazi. Pa atë pejgamberi thosem ka porosit namaz, edhe Afrikë ma shumë porometin e vetë, se po e len namazin, e pas taj ndështë aki, band mira në këtë dunja, del për Allahut pa namaz. Ndëgjo Allah i dashër musliman, hadithi që transmitor prej anës Allah subhanahu wa ta'ala, që pejgamberi thosem ka thonë, awwalu ma yuhasabu al-abdu bi yawm al-qiyama, për punën e parë që ki e mu pit në ahiret, ka thonë do tjetë namazi. Nëse namazin e kanë regull, kanë mu ju pranu dhe vepra qera. Nëse namazin se kanë regull, s'kanë për që pranu dhe vepra qera. Po ashtu e transmiton Imam Bukhariu dhe ka thonë, men tarake s-sala, faqad habita amelu, aj qele namazin, ju kanë asgjesu vepra. Laj dashër musliman, ti që sot jetu majtë Ramazan, Allahu duke respektu, ki Allah është vëllaj që të ka thonë me bo namaz. Pse ti agjeron e namazin e len? Pse ti zeqat jep ndoshta e namazin e len? Pse ti po thu zemrën e kam të barë, e me Allah si ki e punë mirë? Pa atë arsye, imani nuk është vetëm fjalë. Imani nuk është vetëm fjalë, po imani është qka të prek në zemër dhe dëshmon vepra ite. Po gjithashtu, a i cili thot se e kam zemrën e barë, edhe thot kjo është me rëndësi dhe une nuk e shqetësoj kërkan, për këtë arsye s'ka problem edhe nëse se fali namazin. Ti apo më donë si filoni,
a me ata bashkë në saf mu lidh, a me ata me qëndru për Allah. Laj dashër musliman, vallaj billaj, kejtë këshia qaj që falë namaz mi pa, aja është prapë ma i mirë se ti 100 herë, për arsije se s'paku Allahun e njef. Ti Allahun subhanahu wa taala, hakin e ati ja ki mor, 24 orë i përjeton, 15 minuta për Allahun të nëzije, e pas ta i thue se unë e ma i mirë se filoni, u filoni falë namaz, amo gjithë dënjon e përgëjon. Në regull, na nuk jerat pajtimit që ti me bon namaz dhe me përgëju. Vetëm pejgamberi sase më ka lajmëru dhe ka tregu, ka thonë nëse e vazhdon namazin, nëse namazin një dhjep hakut, namazi këta ka me përmisu. Ti e vëllaj dashër kush ka me të përmisu. Nëse ti e ma i mirë se qërë, eja namaz, ban namaz dhe banu model shembol për qërë. Dhe mi thonë se a i që fol namaz i takon që shtu më kanë. Ndëgjoj një ajet Kurani Kerimit, ti që thua se me rëndësi zemrën e barë, me rëndësi kërkujnë e të keqën mos me akujtu. Ndëgjoj, vallaj një fjalë, te Allah drejtohet s'pari direkti qele namazin. Ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala, inna alladhina yu'dhuna Allaha wa rasula la'anahumullahu fi dunja wal akhira wa adda lahum adhaban muhina. Tha ato që e shqetsojnë Allah dhe ato që e shqetsojnë pejgamberin Allah, Allah i ban selam dhe i thot, ju jeni të malkum, ju jeni të malkum, ju jeni të largum prej rahmetit Allah subhanahu wa taala, jeni të malkum dunja dhe jeni të malkum në ahiret, dhe Allah për juve ka pregadit dënim të dhemshëm. Pra Allah i dashër musliman, a ka ma ketë se me shqetsu Allah në kolele namazin? Allah ka dhëmë falu kise fal, a nuk ka shqetsim kjo për Allah? A nuk ka shtkime sikur me bon hajgare me urdhin e Allah subhanahu wa taala? A ka shqetsim matë madhë për pejgamberin a.s. i cilin momentin e fundit undante prej kësaj dunjaje, por si te o umet namaz, e ti nuk e ban, nuk e merë këtë vasijet dhe nuk e qënë në ven. A nuk ka kjo shqetsim për pejgamberin sasem? A ka shqetsim më të madh? A ka më shqetsim më të madh se me ja këthi shpinën urdhët pejgamberit sasem, urdhave të Allah dhe urdhët pejgamberit sasem? Pa ata Allah të banë selam, këthau në namaz, filloja namazin dhe krije këtë obligim, para se të vend dënimi Allah, e pas taj nuk ka shpatim dhe nuk ka këthim. Ban namaz para se të ngurë të të korrizijit. Allah ka thonë Kurani Kerim, atë ditën e gjikimit, do të rënohen ato që i kanë thonë vetës musliman, me i bo Allah të sejde, tentojnë gjithë Allah të sa të mi bo sejde, e shofin se pasuria e cila e kanal prej namazit e kalon. Pa atë Hasan al-Basriu ka thonë, ma qudi ashtë për të qudit me pasuanikun që zban namaz, ma qudi me ta ashtë ma u qudit me ata të cilin ka pasurit të madhe namaz ban. Thanë pse ja Hasan al-Basri mu qudit me ata? Tha pse? Tha se kur vdese, tha e len krejt, a logaritët për krejt, e len krejt, a pytët për krejt, ka fitu dhe si e ka rgju. Aja ka dhonë Allah të hakun në këtë të bimit pasuris, për këtë arsije në ditën e gjikimit. I thotë Allah beni sejde, tentojnë munafik, tentojnë dhe këtos që s'kanë bon namaz, me i bo Allah të namaz. Po thotë Allah subhanahu wa ta'ala, tha në ditë, janë ngurëtën, njët, janë ngurëtën, onazat e korrizit dhe për plasët pika shpina. Tha nuk ka mundësi Allah me o për ullat ditë, vetëm aj që korrizin e ati e ka mësun këtë dunja. Nuk ka mundësi Allah mi bon sejde atë ditë, vetëm ato që i kanë bo Allah sejde në këtë dunja. Pas kësaj në gjithë, lajdashën mos shkon dërmen, mos me ndose, pa Allah subhanahu wa ta'ala, a thu ka nevoj bashkë për namazin tem? Dikush thot e cili nuk ashtë edukum edhe këtë flet edhe për Allah,
thot Allahu ti pas ka me cini bashkë të namazim. Jo vllai dashur musliman, transmeton Imam Muslimi këtë hadith e ka nxjerr Abu Dharr al-Ghifari, që e tregum në dersin e kalum. Po një pjesë të hadithit tha Allahu subhanahu wa taala: "Ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, faman wajada khayran falyahmadillah. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, thumma uwaffikum iyaha." Ka thonën o ju njerëz, o ju robët e mi, veprat punë të juve, lodhjet e juve janë për juve. Unë jam ai që ja ruaj ditën e gjykimit ja jap. Tha kush gjen mirë, le ta falëndron Allah. Kush gjen keq, mos ta fajson vetveten e atij. Mos ta fajson askënd vetveten e tij. Allahu subhanahu wa taala i tregon dhe i ban selam gjithatinve që i thoj se Allah ti ka me të sinit e që ki namaz. Laj dashër musliman, Allah ta i thuët shtumë mas pari, a be Allah në kontakton këtë mënirë. Po laj dashër musliman, ti e pse të ka me të sinin këtë dunja, a e din se Allah ti dhe kjo dunja nuk peshon të Allah asa krahu i muskojes. Pasar si e për nga meri sasem ka thonë, a e dini o ju njerëz se të Allah dunjoja dhe qka konë ta me pas peshuan sa një mitë shkoj apo sa një kraj më shkojet, Allah ja kishte bo haram me pi një pikuj njani që i thot vetës qafir, njani cili se njëf Allah, po dunjoja speshon pra transmitot me një vetë. Për nga meri sasem dulpi shpije e po një dele të ngordur dhe i tha shokëve të vetë: o ju shokët e mi, pse këto e kanë hedhë këtë dele? Tha ja Rasulallah se kanë ngorë. Ka dhëmë pse se kanë majtë shpi? Tha ja Rasulallah s'kanë nevoj për këtë kalpsin. Tha vallaj, dunjoja dhe qka kanë ta te Allah nuk peshon asa kjo dele që peshon te familja që e kanë hedhën jashtë. Laj dashër musliman, Allah nuk ka nevoj për ibadetin tanë, po Allah donë ti që deklarosh dhe dëshmosh se hakin e Allah që ma ka dhonë, të mirët Allah që mi ka afru, unë jam mirë njofës dhe jatine. A ke argument që dëshmon se Allah është i falemderu para se ne me falemderu, Allah është i lavdru para se ne me lavdru. Pa transmetohet në ditë që i për nga meri sasëm, kur unë gjithë në qjelë tha, kam po me lache, kam po shumë me lache, nuk ka një plom largë me lache pri me laches, vetëm se kam po duke gjithë me lache në sejshda apo ruku, Allah unë duke madhru, edhe këta më këto mos me pas bon, Allah është i vetëmi cili është i lavdrum, edhe nuk ka nevoj për ibadetet tona, po ne jemi ata që jemi të varfër dhe fukara, dhe kemi nevoj për mëshirën e Allah ton. Allahu ka thonë Kurani Kerim: ja e juhannas, o ju njerëz, antumul fukarau ila Allah, të ju jeni të varfër para mëshirës e Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu hua al-ghaniyu al-hamid, Allahu është i pasuri, Allahu është i falemnderum. I jesha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Tha o ti që s'fal namaz, o ti që mendon se Allah i ka me të sinit e namazit, o ti njeri, tha Allah me i pas me të sinit e namazit, Allah të kishte shkatru ti e kishte pru njerë që i falin namaz. Argument që Allah nuk ka nevoj për ibadetin tanë, ti që jeton pa namaz, se me pas qenë Allah që ka nevoj për ibadetin tanë, Allah shumë kollaj për ta është me të shkatru dhe me pru popujt të cilët e adhurojnë dhe njofin Allah në spënë ta. Për me të arsije, për këtë arsije Allah i dashë musliman, në nështroja Allah, kërko ndim prej ati, kërko shpëtim prej ati, jemi njofës dhe të mira që Allah ti ka dhonë, nëse donë Allah me t'i shtu. Ka dhonë Allah në Kurani Kerim: wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Ka thonë o ju njerëz, nëse falimdroni
nëse vazhdoni falëndrimet ndaj të mirët e Allahu që ja ka thu, tha Allahu subhanahu wa taala ka me jashtu. Nëse nuk jeni mirënjohës ndaj të mirët e Allahut, Allahu prej atij ja mor ato të mira dhe ka me ju dënu. Pa krahasi e transmetohet me një rivajet nga një shoku i pejgamberit sallallahu e quajshin Husein ibn Ubejd. Ndëgjau vllai dashur musliman, Husein ibn Ubejd e kishte zemrën e vrasht para se ta pranon islamin. Edhe kur ndëgjoj se pejgamberi Allahut ka ardhur dhe kia që ja ofendon zotat e atinve që i kanë gdhend me durt e tire pastaj i kanë adhuru, a ju i dhnu fort edhe hini të pejgamberi sasem, tha ja Muhammed, pse ti na i ofendon zotat ton, pse ti na i kesh zotat ton, tha ndal, nga dal ja Husein, tha ullo, qka ke, tha unë i kam disa pyqe, tha unë e du me dit, pse na i ofendon zotat ton të cilit i adhurojmë. Pejgamberi sallallahu alaihi sallam e pyti Husein ibn Ubejdin dhe i tha, ja Husein, kem ta abudu min ila, tha ja Husein, a ban me të pyt diqka, tha unë na, tha sa zotra i ke që i adhuron, tha ja Muhammed, tha i kam 7 në tokë, 1 në qel, tha i kam 7 në tokë që i kena gdhen, na i kena maru, a 1 në qel e kam, edhe ata adhuraj. Allahu qak i kanë bon, Allahu ata që e kanë ndërtu me durët e tyre, Allahu subhanahu wa ta'ala e kishok i kanë bon. Pastaj pejgamberi sallallahu filloi këtine ti flet dhe ti tregon se kjo nuk është hak dhe vërtet, dhe kjo mi bon zullum Allah. Tha ja Husein, fa idha asabaka ad-durman tad'u, tha nëse të vjen një bela e madhe e keqe, tha ja Husein, që to 7 që i pasën tokë dhe në qanë qelë, cëllit i lutësh kur ti e në zarë, tha i lutëm ati që janë qelë. Tha ja Husein, tha nëse Allah të goditësh dhe një belac provosh në malë në pasurin, tha cëllit zot, tha i drejtosh me ta këthi pasurin, cëllit zot i këthjesh ti mu të bo pasanik, tha ti që janë qelë, se ketë me këto e këna provu së të kanë pru kur gjonë. Tha ja Husein, tha kejt ati po jo loqe, dhe krejt për ati po pritëshe, dhe Allahu aj që janë qelë po të zbrit ka ti e rahmet dhe po të ndimoj ka. Tha pse këto 7 ja bashkan gjitë e ati, tha pra në islamin Allahu subhanët ta të larsan. Kik që ishte momenti që edhe Husein ibn Ubejd e pranoj islamin edhe u bo musliman për shkak se e po se realiteti është që një zot është që e meriton mu adhuru. Për ata shumë nga boj njerës kur thojnë, qka do me thonë la ilaha illallah, nuk ka zot tjetër pos Allah. Kjo a gabim, për arsije se ja pra mushrikat kanë thonë, nëse i pitë kush e ka kriju tokën dhe qelin, ka thonë Allah. Ka thonë qka i kini këto, ka thonë të afro Allah ti kanë bo shak. Po ma e vërteta komenti i fjallës la ilaha illallah me thonë, s'ka zot që e meriton adhurimin pos Allah. Për arsije se lopa një ndi adhurohet si zot, a pas ka do me thonë qërë zot që cilat këtë dunjoj konsidojnë zota, qëre ti televizioni, shive zë sa zota ti paraqesin në kram, u taku filan zoti me filan zotin, edhe dështun bisedimet, mashallah qfar zota pasni, dështun me të parën her, edhe ditën edhe trit, edhe tretën, pa ata në këtë dënja, i kanë shpal shumë zota pa hak, a i cili është me hak, është vetëm Allah subhanahu wa taala. Për këtë fjallë ka arë për nga meri sasem, për ata dhe mushrikat, e kanë ditë se Allahu është ai që është gjellë, e kanë ditë se ai furnizuas, e kanë ditë se ai është që e ka kriju tokën dhe qiellën. Mirë pa Allah i ka konsideru ja besimtar, për shkak se ibadetin e atyre ja kanë kushtu edhe dikuj qëtër. Pa transmitohet me një tregim, njani prej të parve tonë, u taku me vllavin e vetë, dhe kipe e pit dhe po i thot, o vllai dashur, a ban me të pit diçka, pse musliman bojnë namaz, pse musliman bojnë namaz, ki u përgjith dhe tha, une po të pis ty e tash, tha nëse dikush të ban një të mirë, nëse dikush të nxet dorën, të ban një hajrat dhe një të mirë,
Tha e meriton këta me falëndru? A e meriton këta me falëndru? Qka me ndonë këti këta mos me falëndru? Tha ja, tha ke e meriton falënderimin. Tha dhe s'ma merë menja se ka në dunja. Dikush me abonit mirë, e pas taj ata me arru, edhe mos me falëndru. Tha po, tha ka plot. Tha kush janë ato të regomi, që mos kem kontakt me ta. Tha njani prej atinve jeti. Njani prej atinve jeti. Kjo i dhnu dhe i tha, pse une jam prej atinve? Tha po mirë, Allahu atë ka begatu me këta dhe me këta dhe me këta. Tha po ashe vërtet. Tha ti Allahun tanë a ki falëmdëru? A e meriton Allahu mu falëmdëru? Tha po e meriton mu falëmdëru. Tha që a e din se si falëmdërot Allah? Ki u nalë dhe u kujtu dhe u kujtu. Edhe në fund me marët ma dhe i tha se di. Tha nëse nuk e di, tha unë e tregoj se si falëmdërot Allah. Tha Allah subhanu wa ta falëmdërot në di manira. Allah subhanu wa ta tha falëmdërot në di manira. E para manir me ditë se këto të mira i kam pe Allah. Kur don mi merë, këto të mira i kam pe Allah. Tha dhe me knu balin sesh dhe me dëshmu se ti e mirë njës ndaj këti në nimetët Allah që ti ka dhonë. Tha kjo është manira e parë, me i ra bali jëtë në sesh dhe Allah. Kjo është argument se ti e mirë njës ndaj të mirat e Allah. Qish ka mundësi me qenë mirë njës ndaj të mirat e Allah, kurse aj kur Allah në sesh dhe nuk i ka ra. Qish kena mundësi mi thonë se kire din është falëmderues, është mirë njës ndaj begatijë që Allah e ka thonë. A kurse të mirët e Allah ti përdor kur nuk duhet. Pa ata tha mënira e ditë që Allah me falëmdru. Të mirët e Allah që ti ka thonë, mos mi përdor ati ku ti ka ndalu. Tha këto janë di manira që Allah subhana wa ta'ala falëmdrohet. Për këtë arsye na i shohmi që i fotët dhe krishterë, për mjerisht thëmë dhe të musliman, ko pisin dhe thëjmë se mu falë, a gjithmonë na kena mu falë, a për ditë mu falë dhe kështu me rafë. E ko ti thëjmë vlaj dashër musliman, ti e ki patin dusin i cili, si dale lopa për para, 500 kera për mas blokohen. Bile thoj, me pas fat mu kon lopa me i ndëgjanin tem, me pas fat dhe me kri nevojën ndëgjanin tem, bereqeti të në vitit vjerë. Pasije se ato e kanë zatë. Budistat janë ato cilët i kanë gdhen me dorët e tire pastaj, i kanë adhuru ato. Janë dhe me gjuzët ato që zjarit sesh dhe i bojnë natën dhe ditën. Laj dashë musliman, a ditë deri ku ka shku puna, deri sa sot në trevët tona, në vendet tona, hecë Kosovë dhe në të to, do të shifë se njerës e adhurojnë shejtanin dhe këta arsjetor. E adhurojnë shejtanin, ati i bojnë ibadet, edhe ku ti thuj shika mundësi mëra, a i mu bon satanist, thot ani, na jena të lirë dhe kush dojë qka do në banë, po mirë mas i mëra krishter të Allah, me i gjithë biftan dhe mi bon gjallë, edhe ata me adhuru, edhe as do me thonë kriqat më dhoj me ngrit, thot është feja vetë, se një përzina unë në fenë e ti. E kur i thu jahudëve që fut, për që fut se Zuzejrin e kanë bon gjallë zotit, edhe për ata në lutën të muri, edhe për ata në bojnë luft, edhe për ata ato sakrifikoj. Kur ti thojsh njëni që s'fol në matë, thot e drejta vetë është. E drejta vetë është se është e fez vetë. Po ti cëllës fe atere, ajo e ti në cëllën kimet. Po më do kërse ti ki met pas një anën. Ndëgjo laj dashë musliman, qka thojnë priftët e mdhejtë të cilët janë mledhë në Londër dhe kanë thonë, a që njoni dhe ka thonë, na duhet me punu që musliman mi bon krishter. Ka këthi njoni dhe ka thonë, qka je të folë mëra? Tha na mi këthi musliman mi bon krishter, tha na faktikisht inderojmë se i bojmë si na. Ka thonë po qka me bon? Ka thonë na musliman me i ndërë pe islamit dhe mi bon pa fe që qjetojnë si kafda për tokë. Tha për arsije se nuk ka popull që ka mundësi më ngrit pa i cili nuk posedon fe. Pa ata një historian grek thot, kam hulumtu dhe kam hec ka mos,
kam has fshatrat të cilët ka pasën pas një njeri, kam gjetë fshatra pa vend banim, kam qenë vend banime, kam gjetë pa banor, kam gjetë dhe gjurë me qitete që s'ka pas asni banor, amo ende s'kam gjetë njeri pa fe, ende s'kam gjetë njeri pa fe, e ka gjetë nësë do t'kishtë anë këtë shekullin tonë, do t'kishtë e gjetë shumë njerës pa fe, të cilët asni fejes nuk i takojnë, vetëm ato kanë qef mi thonë musliman, kanë qef që këtë vdesin të dera gjamiës me prumë, kanë qef që me musliman vëvëros, bile i dhënohet shumë këtë i thojsh, se ti nuk e meriton, as gruja jote me nejnë me ti, as mitet tu s'meriton me jetu me ti, as meriton këta thot pse, qka ka mune, as jam une Hasan dhe Husein, ti e Hasan dhe Husein, po aj që t'ka bo Hasan e ke arru, aj që Allah t'ka begatu ata e ke arru, ka dëshirë mi thonë vetën musliman, ku ta thejsh o ti t'njerit, a dinë se qka do me thonë musliman, do me thonë që ti kësaj femi taku dhe Allah t'mojnë nështru, thot po dhe, po une qka jam, qka kujtove ti jam, une nuk jam të e di qka je, por arsye këtë thermi namaz, mrolës edhe s'don me ni, këtë thermi në gjërim, as don me ni për këta, këtë thermi në khajra që Allah t'ka ther, as nuk don me ni për këta, e val, me qka po dëshmon se je musliman, me qka po dëshmon ti se je musliman, për këtë arsye, nëse pit dy thot, pse falen musliman, apo pse falmi, na i përgjigjemi, me krenari dhe burni dhe i thojnë, për arsye se na, Zotin ton e ka një njofë si Zot, na pa ta zbojmë hiç dhe jemi të varfër për ta, na falmu se kena nevoj për Allahun ton, na falmu se urdhin e Allahut doj me qu në vend, na falmu se Allahun na e dojmë, na falmu se Allahun na ta vetëm e falëndrojmë, na falmu për arsye se na dojmë me shpëtu, na falmu se na dojmë xhennet, na falmu se dikena ditë se kema me vdek, na falmu për arsye se dojmë pengurdhin e vesijetin, testamentin e pengamerit alesa me qunë ven, na falmu për arsye se natën dhe ditën me falëndru Allahun me gu, s'kena mundësi Allah me i dol hakut sukur me namaz, për ata djetarët islam, s'ka dhurim kanë thonë, ma i dashur të Allah se namazi, për arsye se namaz, morin pjesë kejt trupi në ibadet, ka thonë e kishi quti agjerimin, s'lejot me ngron me pi, mirë po t'lejot me lëviz dhe me fol, edhe haji t'lejot me ngron dhe me pi, edhe në haq t'lejot me ngron me pi, a namaz nuk t'lejot as me ngron, as me pi, as me fol, as me lëviz, kanë thonë djetarët islam, në këtë ibadet merë pjesë zemrim, në këtë ibadet merë pjesë zemra, parasije se njët e ban me zemrat, e ban për Allah subhanu ta, në këtë ibadet merë pjesë zemra, se do frikë respekt, do khushu, do frikë Allahun me zemrat, në këtë vend merë pjesë gjua, në ta këthue Allah akbar, në ta thue subhanallah, në ta thue semi Allahu limen hamide, në ta thue e madhron Allahun dhe lexon Kur'an, në ta morin pjesë dhe gjimtirat, parasije se ben ruku edhe ben sejde, edhe në këta morin gjimtirat, parasije se ti ben ruku dhe sejde, në ta merë pjesë edhe logika, se duesh më koncentru dhe me ditë se qka po lexon, duesh mi dare qatët, duesh me ditë qfar ibadeti pi ban, ka thonë për ata namazi, është vepra më e dashur te Allahu subhanahu wa taala, për arsye se gjithë gjimtirët e trupit marrin pjesë në këtë adhurim. Lusim Allahun subhanahu wa taala ta ban prej atinve që Allah e falemndron ai që don, që a urdhin e Allah ta çojmë në vend. Ka thonë Allahu në Kur'anin e Kerim, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah." Nëse deklaroni dhe thoni që e doni Allahun, përgjigjeni mua dhe prani si ka vepru pejgamberi sasem, dhe në vasijetin që në ven, ka me ju dasht Allah, ka me ju fal prej gabime, ka me ju meshiru, dhe në me gjennet Allah ka me ju begatu. Për këtë arsye Allah i dashër musliman, dije se adhurimi dhe mirënjohja më e madhe që i bëhet Allah subhanahu wa taala
është namazi, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe me këta sot dersin e sot e përfundojmë. Do të vazhdojmë këtë temë inshallah dhe në dersët e ardhshme, para arsye se mu përgjigj pse falmu. Vallahi ka material me fol dhe në Bajram dhe nuk mjafton. Megjithatë ne do të shkartojmë, do t'i bëjmë me dija atinve që na thojnë se të prapambetur, do t'i bëjmë me dija atinve se ma të prapambetur se ju. Kur e keni lënë namazin nuk ka shkelsi për faqen e tokës, dhe ma shumë që s'kini njëri as me dunja dhe as me ahiret jo, dhe ma shumë që s'dini me fitu dhe mu këbën pasanik, dhe me jetu të lumë tërë si që jetojmë, janë ato që s'bëjmë namaz. Njëjtën ko, dojmë me abo me dija atine, që dojnë Allahot më jo këthimi thonë, ka ko për tije, ka pendim për tije, ka këthim për tije, vetëm Allahot një sesh dhe me abo. Ash let vllai dashur, Allahot të dënë, Allahot të bënë selam, eja robim, pejgamberi sallallahu ka thonë, ai cili më afrohet një plom, i afrona një hap, ai cili vjen duke hec, shkoj të ai duke vrapu, Allahu të thëret, pa ata në ka zbit këta jetë, me njoftu se ti, duesh Allahut me nështru. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu nasi yadkhuluna al-jannata illa man aba, çdo njeri ka për të hyrë në xhennet, vetëm ai që s'don. Than ja Rasulullah, kush është ai që s'don? Tha men atani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Ai cili më respekton mu, ma respekton urdhin tem, ma respekton vasijetin tem, është pre atinve që ka dash me në gjennet, është me atinve që ka dash me mu me qenë gjennet. Ai cili nuk më respekton, s'ma respekton urdhin tem, s'ma qon në ven vasijetin tem, është ai që s'ka dash me në gjennet. Pa ata, gjithë kanë për të hinë gjennet, vetëm ato që s'dojnë. Lusim Allah së për ata, që gjithë musliman t'i banë, pre atinve që dojnë me hinë gjennet. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. تذكر وهل أعددت للقبر الجوابا فما جنات عدن بالتمني إذا لم تؤخذ التقوى ركابا. تذكر يا أخي الموت دوما وهل أعددت للقبر الجوابا فما جنات عدن بالتمني إذا لم تؤخذ التقوى ركابا.